Tani, të dashur teleshikus, e kemi nderin ta mirëpresim kryeministrin e Shqipërisë, Edi Rama. Mirëse erdhët këtu në Fol Shqip Show, zoti Rama. Faleminderit për ftesën. Si jeni, a jeni mirë? Mirë, jemi kështu. Ju mirëni? Mirë. Qysh me ju drejtu, zoti Rama? A zoti Rama, apo në emër? Në qofë se nuk më thret Edi, unë bel. Do më thanë Edi, më thanë Edi. Faleminderit shumë që e keni pranu ftesën, zoti Rama. Knasti e imja dhe jam shumë i gëzduar që jam sot në këtë emision, pavarësisht se nuk e di kush jeni ju, por pranova të vi. Qysh për ju pëlqen studio jonë i emisioni? Katastrofë. Pse katastrofë? Edi, qka nuk pëlqen? Po e para duket që nuk keni mbështetje nga qeveria. Dyta, që atë përmë, jam mësuar në standartë më të larta dhe... Si piktur, qështë e kështë ndryshu studion? Ka shumë mangësi për të bërë këtu në studio Marash. Ti Marash e ke? Marash e kam përë. Gjoja më bugur që e keni të studio është kjo fotografia më brava. Kështu përgjësi, Edi, ose zoti kryeministër, zoti Rama, qëfar opinioni keni për këtë emision? A njëni emisionin Fol Shqip Show? Shiko, ne nuk është që se njojmë, e njojmë, por du të bojmë sigur se njojmë, për arsye të shumëta, por ju përgëzoj që keni marrë një inisiativë për të bërë një emision në Zvicër dhe është një krenari ndoshta për shqiptarët e diasporës, kurse neve në Shqipëri dhe në Kosovë nuk na plas dyfa fare se ç'a bëni ju këtu. Pse nuk jeni përgjigj? Pse nuk jeni përgjigj ftesës tonë për menarët në emision? Sepse do ta dish. Sepse ju kam parë dhe ju kam ndjekur dhe ju nuk më shani. Pra... A një mirë? A nuk kam mirë? Jo, definitiv. Unë shkoj gjithmonë të ata që më shajnë, më vërtasin, më thojnë ullë zërin, më thojnë shikon sy, e këshu. Pra, ju që boni sigur dashur, jo zoti kryeministër, jo zoti president, këtë unë, bla bla bla, këto nuk janë në stilin tim. Pra... Do në thonë, nuk e keni pranu ftesën, sepse moderatori Altin Marku, moderatori që ti emisionit, është simpatizant i yti. Shiko, unë e njot virtualisht, por edhe njerës i shtash, nuk duat a njo, për një mjë sa arsye, sepse aji është një simpatizan ku unë nuk kam dëshirë të më simpatizoj dhe nuk kam dëshirë të më doj dhe nuk kam dëshirë të ishkoj dikuj më zafirë ku nuk më shanë dhe nuk më fyën dhe nuk më thot u lezerë dhe më shikon sy. Edhe, a keni di që Altin Marko është simpatizan të joti? Po ku i ti plasë bëzër për Altinin, Roman? Në qofë se aji përdor taktiken e kolegëve ti, pra që... Edi Rama është me ne! Edi Rama është me ne! Qështë kjo sotë? Edi Rama është me ne! Demonstrata... O Edi Rama! Qështë? O shpirti i demokracisë! O shpirti i religjes, më falj! O shpirti! Në falj, zoti Rama, po se dim se kusha... Qështë kjo sotë? Kjo është hausvartja. Jam shumë emocionuar. Unë jam hausvartja. Po që ke? Mirë se erdhe në shtëpinë tonë të pasë në diasporë. Mirë se gjeta. Mbas shumë kazanave mediatikë, më në fund këtu në shtëpinë tonë të pasër që e pastroj me këto duar, që plodhen për ditë me mishë me shpirt. E qatë vëndëshërë, do kërkosh? Mas kush nuk punon, vetëm mund punojnë këtë vëndë e dira. Vëndëshërëna? Jam shumë e indinjuar. Vëndëshërëna, pse ki hi të bo demonstrata në emision? Jam shumë e lumtur, zoti Edi Rama, që i keni plotësuar ato 8 pikat. Jam shumë edhe që pranua dialog. Zogu,
ty do të kisha blocuar edhe pikën e 9. Vondershëna që ju përgjigjesh. Zoti Edi Rama. Urdhëro. Atëherë, për ty kam edhe një pyetje shumë filozofike. Mm-hmm. Ashtu siç I keni edhe ju kështu për çefi. Patjetër, pa problem. Atëherë, pyetja ime është kjo. Ju mbas shumë arritjeve që keni arritur në Shqipëri e kudo dhe jeni quajtur kryeministri I Evropës, un kam një pyetje shumë I Ballkanit, mos të gabojmë. I Ballkanit, më fal, kam një pyetje tepër filozofike. Mbas shumë arritjeve, mm-hmm. dua t'ju pyes, sa like keni arritur në Instagram edhe në Facebook? Edhe pse mua s'm keni bërë like asnjëherë? Nuk ka shumë filozofike vondershëna. Shiko, në qovë se të gjithë shqiptarët I kanë pyetjet filozofike si që ti, të mirët ne, e para. E dyta, në Instagram dhe në Facebook jam rekord, pra asa I që ka piku, nuk më ka lëndot. E dyta, prej sot, pa? Nuk duke shkesh, prej sot do të bëj, do të tru si like. Atëherë, nga 100 like që kam këtu, bëhen 101. Faleminderit shumë. Absolut, merci. Faleminderit. Vundershëna, faleminderit. Çfarë ishte kjo fitjen? Kjo është hausvartja, po mirë shumë me filozofi edhe kamarak me bëqë si pyetje ka herë. Prandaj nuk ju vi unë. Po. Nuk është simpatizant. Vazhdojmë. Tashti, ju jeni ftu me një event në diaspor edhe keni këthy një përgjigje pa menu. Keni shkru vetëm, ju fillëmë. A mendoni sa është gjina I madhë si ti, si çdo kryeministër, mi refuzu ftesat e diasporës? Shiko, ne po flasë personalisht për vete, dua ta them që unë dua ta bëj rolin e kryeministit, do të bëhem tamam kryeministër, kam dëshirë të përfaqësoj shqiptarët, mirë por në diaspor kam zgjedhur për të bërë samitin e diasporës, mm-hmm. dhe për cilur diasporën në Tiranë dhe jo të lodhe mund të shkoj në diasporë. E kjo është ajo që në kam refuzuar dhe... E pse veç ju fëllime? Asë kishe mujtë me thamë, ishte... falimderi që më përftesën, Jo, harëve. Sepse ishte një mesazh plot dashuri. Mm-hmm. Ishte pra pikërisht ai mesazhi. Ah. Zoti Rama, t'lutem, bla bla bla. Pra nuk I atëherë, kam nevojë këto jingla për Zoti Rama, jo Zoti Edvin, unë dua do vish dhe pik. Mm-hmm. Dhe kur të më thosh do vish dhe pik, sepse do të them ulë zërin, më shikon sy dhe do të injoroj, atëherë unë marr sepse më pëlqejnë sfidat. Mm-hmm. Kam dëshirë të kemë për balë sfida, jo vetëm dashuriçka. Edi, po. Që të këpucë, ku I ki ble edhe pse I kombinon me setër, me Shiko, kostumë? Shiko, une quëm Edvin Rama. Mm-hmm. Dhe pak janë ata që kuptojnë botën time, janë të pagët, veshja ime nuk I pengon askuj, une vesh kostumi dhe me atlete, kam shkuar dhe në mbledhje me atlete, Këto I veshë asot për arsye se e di në Zvicër është një vend ku bjen borë shumë dhe mendova që ka borë. Mësa që ki ardhë pak si ushtarë në Zvicër? Ska rëndësi ushtarë apo policë, por kam ardhur për të përgatitur. Në qofë se ka borë, t'jem I blinduar që mos më futët ujnë këmë. Duhet më kanë gati, Edi Rama. Absolutisht. Tashti, Kur njeheni më I fuqishëm, a kur je piktor, kur je publicist, kur je pedagog, kur je në Serbi, a kur je kryeminister? Kjo është një pyetje tamam filozofike. Mm-hmm. Kur ndjem më I fuqishëm, unë e kam vërtetuar që në të gjitha pozicionet që mbaj dhe në të gjitha lamit që kam ndjekur, Besoj që s'kam pas konkurencë gang-gang dhe në Beograd kam treguar thjesht të vërtetën mm-hmm. dhe do vazhdoj ta tregoj vazhdimisht për jo edhe për Beogradin, për të gjithë botën
që Kosova do jetë pa mbarur dhe e pa diskutueshme. Çfarë mendimi ke për Dadën Rut, që është zvicrane dhe din më fol shqip shumë mirë? Dadën Rut unë e përgëzoj që flet shqip, por më shumë përgëzoj atë shqiptarin që ja ka mësuar shqipën. Ja. Si ja. Gabim e kije. Më fal. Unë vetë kam mësuar. S'ma ka mësuar mua kokosh. Atë pra përgëzoj atë që ja ka mësuar shqipën. E përgëzoj sinqerisht sepse është një nder, krenari për neve dhe unë e kam dëgjuar me vëmendje Dadën Rut se si e flet gjuhën shqipe. Kam vënë re që jo vetëm e flet, por e dashuron Shqiponin, Shqiprin, Kosovën. Kam dëgjuar që merr frym shqip. Dhe kjo më bën krenar, jo vetëm mua, por duhet ndjekur shembulli Dadës Rut, që çdo shqiptar që ka ndodhur në diasporë të mësoj fëmijët e ti, të mësoj gjuhën shqipe për ta folur dhe për mos ndaluar, por të vazhdojmë gjithmonë vetëm shqip. Faleminderit shumë DJ Jess. Faleminderit shumë për komplimente. Une kisha dashur me të pyet, çfarë mendimi e kije për diasporën shqiptare? Diaspora shqiptare, sa të ketë pare dhe sa të bi pare, respekt. A veç për pare jemi mirë diaspora? Tani, për deri sa unë nuk po shkojnë diaspora, po refuzoj ftesën e diasporës për shkuar të paktën në një emision televiziv, sepse në vendet tira më base dhe kam shkuar, por në Fol Shqip Show që kam refuzuar ftesën, kjo është ndoshta dhe gabim i imi, sepse nuk ka një show ose një emision tjetër në diaspor, por do mundohem për ta korrigjuar dhe në base do gjem një mirë kuptim dhe për gjej kohën për ta ardhur në Fol Shqip Show. Pse sa keni nevoj për vota për gjigjeni, e kur fitoni nuk pysni mo për ne? Sepse kjo është politika. Politika është, ti e ke dëgjuar që është politika apo jo? E dina apo jo? Kapak. Jo si ti, po... Me kë fillon, po jo kapak. Politika është, e thash. Qfar mendimi ke për taksën 100% ndaj Serbisë? Do vazhdoj të rri 100% dhe mos them që do t'a bëjmë dhe 1000%. Masi që jem të Serbia, qfar mendimi ke për Vučićin? Si person, si politikan? Vučićit, unë kam diskutuar hapur kokë më kokë, kam folur dhe ja kam thënë disa erë dhe do vazhdoj t'ja them një Kosovën sa më vrapë, se po nuk e njohe, do dëmtohe shumë. Dhe taksa 100% do shkoj si që teksova më parë 1000%. Në qofë se vazhdoni kështu, do jetë një paçavur, një gjuhëti shtriga, që ku nuk do shikojmë të ardhmen, por do ngelim në vend numrot. Atëherë, ajo që unë them, një orë më parë për ta njohur, do ishte një gjest dhe një e ardhme më sigurt për rinin tuaj dhe për të ardhmen dhe rinin tonë. Tashi, pytja ma e rëndësishëm, Edi Rama. A do bashkohet njëherë Kosova me Shqipnin? De facto ne jemi të bashkuar, për arsye se e para nuk kemi dogan, e dyta do funksionojë roamingu në Kosovë, po ashtu në Shqipëri, e treta jemi të bashkuar, po vazhdojmë funksionimi tregtar normal, po japim, po marim, po martohemi, po çmartohemi, pra kjo është një Shqipëri e madhe, sepse nuk do ta bëjmë, si thash edhe herë, për të bashkuar shtëpijat, për të flejtë gjithë si dikur të daja. Edi Rama, a keni edhe një mesazh për këtë teleshikues që po na ndjekin, sidomos në diaspor? Atëherë, dua t'ju them gjithve, vazhdoni ta ndjekni Fol Shqip Show, se vërtet pas kam gabuar që kam refuzuar,
Unë djem komod, dua t'ju them shqiptarve, mos lejoni as kënd që t'na fusi gjingla në mes, por të vazhdojmë për para, për të arritur qëllimin ton, për të yrë në botën e familje madhe europiane, dhe mos harroni gjithmonë të duam njëri tjetrin duke e bërë gjithmonë Shqiponjen dhe për treguar që jemi krenar, që jemi shqiptar. Faleminderit. Edhe të përcjellim me një big up edhe me një dorë trokitje. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, ju uroj shumë suksese në tavolinë. Shumë respekt.